Deda është një nga komedianët më të mirë të Shqipërisë, I cilësuar edhe si Charlie Chaplin I Shqipërisë. Lindi në Shkodër me 27 korrik 1950. Është shkolluar në qytetin e tij të lindjes dhe në Politeknikun e Ndërtimit në Tiranë. Fillon shkollën e lartë për gjuhë dhe letërsi, por nuk e mbaron dot për arsye shëndetësore. Ka punuar rreth 50 vite në teatrin Migjeni të Shkodrës. Rrjedh nga një familje artistësh shkodran që artin e kishin tradit. Babai I tij, Deda, ka qenë një piktor I parë skenograf në teatrin Migjeni. Bënte më tepër portrete, nuk përjashtohen edhe peizazhet, ndërsa nëna e tij Lucia ka qenë punëtore. Miq të dashur, përshëndetje nga ky ambient tashmë të njohur për juve nga restorant Grand Evropa këtu në Shkodër, por më e veçanta e kësaj dite është personazhi të cilin sot unë do ju prezantoj. Është një aktor, komedian shumë I njohur. Ka vlerësimet nga më të mëdha. Është mjeshtër I madh. Është humorist, është një njeri shumë I gjallë. Kush më tepër se Deda. Përshëndetje I nderuar. Përshëndetje, që falenderoj. Se keni ardhur në Shkodër. Mirë se u kemi gjetë, jeni si në shtëpi tonë. Ju I vjen nga në Shkodër. Ne vim shpesh këtu. Po, vini shpesh o sa mirë. Ne vim shpesh këtu. Mrekulli. Po si u kemi juve? Mirë kam qenë, me mend kry. Si thënë fjalë se ka pas mundësi dhe kanë në shtrat këtë historinë, por u bëna më mirë, më thonë drejtën, erdha më mirë se kam marrë rendin I fije. Edhe kujdesen fort për mua, edhe do të po çdo jetën, po mos si jam pension. Ku është kujdeset më shumë? Gruaja. Gruaja. Po. Edhe fëmijët tanë forcën, doktorat lënë mod. Tanë besa mrekullia Zotit, po më dojnë fort e po kujdesen fort. Jam në kam. 50 vite në skenë, 50 vite aktor profesionist. A është kjo tema që neve do ta prekim sot? Por I nderuari aktor I madh, mjeshtër I madh. Unë sot në këtë emision nuk do të flas vetëm për veprimtarinë tuaj. Mu më intereson ajo jeta juaj pas skene. Është I mbushur plot interneti, YouTube me veprat tuaja. Po ka ndoshta diçka që teleshikuesit tanë nuk e din për jetën tuaj. Të fillojmë nga feminia. Unë kam lexuar e di që nga mosha 5 vjeçare ju keni hyrë në skenë. Por para se të hynë në skenë, kush ju lindi, kush janë prindërit, ku jeni rrit? Unë jam I biri I Dez, edhe I Lucie Dez. Nanën e kam pas gjithmonë punëtore, në fakt. Kurse babën kam pas artist edhe se vjen nga një familje intelektualësh, artista, instrumentista, muzikanta, bankista, shkrimtar. Kanë pra në rrethin e tyre shumë, kanë ndikuar shumë rrethin familjar, pavarësisht se ata eliminu herët, kanë në genin e tyne, jam në genin e tyne, përse përket artit, kulturës dhe naturisht dhe literaturës artistikën në andit dhe botnore. Kam studiu shumë tanë forcën, sepse gjithmonë në rrethin familjar, intelektual të ndryshëm të qytetit, Shkodrës, sidomos, kur rritet I fëmijë edhe jetim si puna e Zefit, se baba më disë herët. Sa, në cilën moshë? Vitin 1957. Ju ishit? Baba ishte 36 vjeç, kurse unë kam qenë 3 mosh 7 vjeç. Kë kam qenë I vogël fort. Edhe gjithmonë të gjithë u kujdesin për fëmijët e Pjetrit, dhe sidomos për mua, që e shifën se kishe I pikë talentit për skenë. Sa ashtu ndodhi, në fakt, që të kanë të baba që pikturon të skenat e teatrit profesionist që u krijuan atë kohë në vitin 1949, deri në 57 ka punu baba në teatr, edhe deri që vdish pra me fjallin deri. Unë kam nejë në teatr me aktor të vjetër, gjithë Zati Bani, Lër Pushati, Adem Kasprati, Paulin Preka, Bershiroka, Pistol Soja, Antoni Rafishta, Tinka Kuti, gjithë të Roza Anagnosti, të gjitha këte I kam pas atëherë, ishe I vogël, më doshin fort, më kapshin për fasët dhe më veshin pranë. E se harrej kur ku ishte Zefi Bani pas, dërit një aktori malë, I fuqishëm, bile mund të themi me plëtkojnë për atë kohë, edhe sot.
vlerësohet për ata roli që ka bën sidomos për Kopracin në harpagonin e Molierit, që ka interpretuar në vitin 1954-55 me një pathos jashtëzakonshëm. E për atë u bën filmi një herë Artisti i popullit. Ishte një artist i madh, ai pa përshkruajshëm. Ai ishte shok me babën tem dhe mante në pranë. Unë isha 5 vjeç i vogël, kur i thot një ditë i thot edhe regjizori kishte thënë Pjetër ta marrën se ku më na duhet i pjesë aty te drama Nana e Gorgit. Unë kisha qef, si fëmijë edhe rishë gjithmonë të atë dhe ishte të artist atë lloj si illi, si shejtën, si mrekulli, si desin e interpretoshin dash dramën, komedin, tragedin, e interpretoshin kanë bukur në rolet e tyre. Dhe unë pata i gëzim të jashtëzakonshëm. Talenti i tij u spikat që në moshë të vogël. Rolin e tij të parë e ka luajtur në moshën 5 vjeçare, nëna e Gorkit, rol të cilin e kujton edhe sot me shumë nostalgji. Në teatr gjithnjë shkonte me dëshirën e fëmijës. I pëlqente t'i shihte aktorët që hipnin në skenë, interpretonin. Cilin rol, çfarë keni luajtur 5 vjeçar? Kam luajtur rolin e Antonit, si i të shemojmën, duke shku të kisha, se kisha u përdorte si thonë atje në Rusi, të drama Nana e Gorgit, Maksim Gorgit, u përdorte kisha për me bata mbledhjet e revolucionarëve në kohën kur po u zgjote revolucioni i tetorit të Rusisë. Në atë kohë mbledhshin të kisha revolucionar dhe gjëja se po shkojmë të falemi, dhe unë shkoshe me lyp me motën time, edhe me vllain tim që e kishe Memes, edhe motën time që e kishe të Verber, edhe shkoshe për të kisha, dhe i takoshe se njështë gjithë me emnë, i takoshe Pavlovin, i cili ishte Les Bushati, një aktor me i pathos jashtëzakonshëm, edhe ku jemi, ku je Andon, unë kam pas emnin Andon, kam luajt Andonin. Zefi nuk pati fatin që të rritej nga të dy prindrit. Në moshën 7 vjeçare, a i humb babain e tij dhe mbetet jetim në përkujdesin e nënës, së bashku edhe me 2 fëmijë të tjerë. Si shumë familje në atë kohë, e sidomos intelektuale, ishin në shënjestër të regjimit enverist. Nuk u anashkalua as familja e Zevdetës. Pas internimit, pothuajse i humbën të gjitha. Ishte një goditje fort, sa morale, aq edhe ekonomike. Sidomos për babain, i cili ishte boshti kryesor i familjes. Dal nga dal, ekonomia bie në mënyrë drastike. Ai kujton ditët kur ishin të varfër, por nga ku gjithmonë ka momente të bukura të fëmijërisë. Në moshën 7 vjeçare, ju ndat nga jeta babaj. Si e përjetuat këtë? Si një fëmijë 7 vjeçar? Nena shkutën nga shtëpia ku ishim, se ishim i firma në xhenet mirë, na shkutën na degdisën ndikon në të lagjet e qytetit. Kush? Sistemi atëhershëm. Sistemi atëhershëm. Edhe u rritëm shumë varfën. Edhe babsi ra ekonomia shumë. Na ra tonëve në Shqipëri. Se na i morin edhe gjanat që kishim, u sekuestruan atëherë kanë sekuestrime, nuk kam kene vogël edhe nuk i kam përjetuar atë mas, por kur vdiq baba, pata një përjetim, një traumë të jashtëzakonshme, edhe si fëmijë. Sa shkoshe tek nën kaçorët të plumë dhe çanja, sa njerëzit vishin të banin homaset për babën në oborin ku ishin të futën në një asësish të shtëpi, po një kalibe e madhe, qenjsh të burgut, aty na kishin fut, edhe kamp, çfarë ishte ajo? Jo, një rrugis të ishte një kopsht, i cili rritshin qejtë policia asaj kohe. Edhe qejtë kishin transferuar tjetër kohë, dhe në atë kalibe na futën ne, baba duket u mërzit fort, në atë kohë hoqën edhe prej teatrit, sepse ashtu ishin çështjet politike dhe e hoqën prej teatrit si piktor skenograf, dhe çunë piktor në shtëpi kulturës për të pikturuar në përfshat, në parua, gjana, ai u mërzit fort. Këtu fillojmë të poshtë e madhe e familjes tonë. Në moment baba nga usmu edhe mundon të kurojnë, por nuk patën forcë në atë kohë, të kurojnë mirë edhe vdiq në moshën 37 vjeçare. Unë jam kanë mërzit shumë, të gjithë mërzitën, edhe tanë Shkodrës i ra,
i rasti ishte njëri për këto të mlaj të talentum të Shkodrës. Në atë kohë, e përjetova keq, më thanë drejtën e shpirtit, se unë kisha arë fije në mend. Dhe pas, se kishte 2 vjetë që u aktivizoshe në skenë, të shmiku baba, kush ma aktivizë ma? Baba më i miri, piktori më i miri. Sa fëmijë ishi ju? Ne ishim 3 fëmijë, një vlla edhe motra. Por unë të thamë drejtën, si sot të kujtoj murin, e shtëpisë Fogorit ku ishim, edhe ne të kishë disa, se baba ka kanë marrë klimë, mojtë pluma. Ishim disa pluma, nën to, kam nejtë i kjo atë në kohën, mërshim në të mje gjithë, dhe sidomos aktorët, kolegë të babës, mërshim në të mje, dhe thoshim, mos u bërë më rëkë se nuk lam vetëm, u më zita shumë. A di dhe sot, e një mungese më ti në tja zakonshme. Sepse në familje kishe vetëm nanën edhe 2 vëllezër. Ata nuk banën në shkollë kurse gjithse qa, që me pas me në familje një diskutim pak ma të ngritur nga ana intelektuale. Por veç vetë, provova të mësoj shkollë shumë, të mësoj mësimet fort, të aktivizohem tonë forcën si në shtëpi pionierit në atë kohë, edhe në teatr, tonë forcën, edhe në shkollë, tonë forcën, më aktivizoheshin kudo. Pra isha i fëmija i talentum i qytetit. Nuk marrëj as qyteti, spektator, edhe nuk marru në as aktor. Nanës tua i ra bara ma madhe. Ta mërmene, atë ditë deri që ka vdek me rritë 3 fëmijë jetima. Me një punëtore pasuese shkollët. Por e rrujti mënyrë të jashtëzakonshme moralin tonë. E majti gjithmonë nalt. Thamë drejtë e shpirtit, aso e dobë si ishte, edhe e fort për me ba punë, sa tanë e kujtojnë edhe sëp, e kujtojnë lusën sa pas të ishte shkolla me 4 kate e mante nana vetëm e pastronte. Tanë fëmijët e donin, edhe ata si sot janë të vjetër, po sidomos na pa tjetër se ishte nana jonë, po nana më vujtën, e lodhën, e gjeremitën, edhe kishte një pasën tja zakonshme të rritën me kulturë, sepse ashtu kishte burin. A ishte e lumtur që kishte burin e familje e burin, njerëz intelektuale të kulturuar. Prandaj me lanë dorë të artistave të intelektualët të Shkodrës, që të gjithë ulçunë me mishë, me shpirt, me mësu literaturë dhe stike për teatr, për aktrim, qysh në shtëpi pionierit me zotënin Paulin Lasë që na të instruksionin për aktor, e deri te Gjosha Asia, që bashim humor as shumë as bukur me Tano Manushin, Katrina Bigën, Zulia Midotin, e gjithë artista, Paulin Preken, Besnik Sinon, Drama Gjaj, për vite me rrallë. Janë to aktorë që ndoshta unë e gaboj kur e them, po mendoj që nuk do të përsëritet ky brez. Me falë edhe është shumë levdat me thonë, por mu më keq me thonë. Përse në kohën e këtij tranzicionit tepër prish të tlonë, duhet që manovrimi më i madh është me fitu popull kulturë, inteligjencë, shkollë, arsim, sepse një popull që s'ka art, kulturë, mjekësi, sport, shëndet, nuk më falë, po ai popull është i destinu me mu asfiksu me metë. Por edhe kjo shpreja që nuk vinë ma si na, mund vjen shumë keq. Tu i kanë se duhet mu hapë me sakrifisa, skena, mu mush plot me 3 e 3, të sit na duan ne fort, janë të apasunu mas nesh, edhe të arë të vinë të losin me ne, e në begenisim që ti ushtrojmë. Ashtu si na ushtrojnë ne ata të muajt e korifejt e teatrit e të strasë për para, që u bëmë artisa edhe na kapshin për fasin, të thosë sa miri e zeko. Zefi, e çmon humorin e vendingjes. Për të thot, shkodrani mund të haj një herë buk në ditë, por humorin e do në 3 vakte. Ndërsa për Shkodrën, shprehet se është djepi kulturës e sidomos humorit. Është vërtet, edhe pa mëzë se tranzicioni është fje i brisht komplet, është fje i pa aftë nga ana e fërmarës ekonomike, menaxhimi ekonomik është dopë i artit, i kulturës. Por ama kulturën e ru në Shkodra. Atë vjetërën, të cilin e shëmbëllen bukur, e transmeton bukur, edhe në sosën, pa marrësi se popë të Shkodrës është i mërzitën fort që nuk po ecë ekonomia i fije.
nuk po zhvillohena, i cili vend është Shkodra që në vitet 1350 e deri që vdis Skënderbeu kena kanë në Europë, nëse ne kena kanë koloni, gati si koloni e Venediku, dhe më thëmë të Europës, edhe mrapa ka vazhdu Shkodra gjithherë me pas, me rujt atë traditën e bukur kulturore, jo pra pa metonën, por të zhvillumen, të rejnë, bukurën, me atë vizionin për të ardhmen. Kur s'ka nej Shkodra dhe Shkodrani, kur s'ka nej mrapa, veç i shtudina me bazë ka. Jo, veç provon. Nga viti 1969, ju keni filluar punën si aktor profesionist. Do të thot po bëhen 50 vite. Po. Nuk janë të vogla, po. Nësa një jetë e tonë, është më aprovuar në teatrin në Shkodër ku bëjë një konkurs atëherë. Punoja në Vardes, me estradën e Vardes, punoja tonitor, dhe aktivizoshin teatret. Edhe në klubin e një, se aktiviteti ka kanë, kur kam kanë e rije, deri që kam dalë vëcërë, ka kanë i fuqishëm. Në aktivizoshin gjithkonë. Me vetëm Shkodër, për teatr Shqipnin, të në televizionin. Edhe atëherë u bëjë një konkurs ku aprovuar unë edhe Zyli Amiloti. Në atë kohë Zyli filloi punën, dhe kurse Deda nuk e filloi punën, por filloi punën tjetër konë si aktor profesionist në estradën e ushtarit, sepse merri data për me shku ushtarë. Kështu që shafa, shko ushtarë, dhe më qunë në estradën e ushtarit 3 vjetë profesionist aktor në estradën e ushtarit. Sa kam dalë për jetë, në vitin 1973, me 25 dhëtor, mas 15 ditëve, mu më kanë marrë me 13 janar vitin 73, më kanë njoftu me fillu punën profesionist. Pra, profesionist në teatr në estradën e ushtarit si ushtar, shërbim, kurse vazhdova po profesionist në estradën e Shkodrës e deri si dola në pension. Unë isha ndalë të ato vitet e para dhe të themi atë 20 vjeçarin e parë. Ku dallon ajo periudhë nga kjo periudhë që jemi? E di që në atë kohë keni pasur shumë shfaqje, madje s'keni mund të arrini dot. Prej shfaqjes në shfaqje, prej vendit në vend keni lëvizur gjithandej, duke pas një barierë të hekur, një periudhë kohore të caktuar daljes jashtë shtetit. Po këtu keni lëvizur. Atëherë fillim që nga fillimet e mia, i thonë viti 69, si shpëzati personisht. Po i thonë edhe që 50-ën, duke absolutisht filloi, do të thonë, u aprovu nga partia saj kohë, dhe qeveria saj kohë, monizmi, vetëm një centralizëm, vetëm një koncept socialist, me censur të fort, për të bërë propagandën, zhvillim propagandën e jetës atëherë në kohë të partisë mbështetës që ishte atëherë. Po megjithatë, pavarësisht nga kjo ngurresë e madhe ose shtrenjesë e madhe, është bë aktivitet shumë, qoftë në fshat, qoftë në qytet. Këna marrë pjesë kaq shumë sa për të thëmë, për do të çuditën. Në vit jepshim gjithmonë 220 shfaqje në vit. 220 shfaqje. 4 premiera i basim dhe 220 shfaqje. Kishim plan me realizuar sa spektator, kishim plan me realizuar të aula, kishim plan me bë shfaqje. Dhe më thënë, qose ishte saktu me 215 azam, kur vite fundi vitit do të tejkalosim sa ashtu ishte sistemi socialist, me realizu dhe me tejkalu planin. Dhe bashim edhe 220, dhe që këna më rritë dhe në 240 shfaqje. Vetëm të anën e kishim pushim. Ma ne, pavarësisht nga centralizmi, asaj kohë monizmi edhe ku përdion një farë diktaturët që ka kënë, por aktivitet ushtronin shumë. Me taban kumtar djeta punë, dhe me anë tjeta e Viza Kuqe, ku bash propaganda për partinë e qeverinë asaj kohë, të cilët nuk e pas ka me amajt. Kufit janë kanë të mëllën, gjithkund i e keni përhapur në Shqipni, si aktor, si artist, si këngëtar, si ashtu, por kur jashtë shtetit. Kur keni lëviz për parën herë jashtë shtetit? Për parën herë ka ndodhur që në vitin 1980, jo vetë si zef, po kam lëviz si figurë. Unë realizova në vitin 1979, se interpretoja imitime
Edhe gjithmonë kam pas për zemër për aktor të mlaj të botës, sepse I shifshe tinës, se s'na lejoni me pas të televizone të huja, vetëm me antenat mëranshme, edhe shifshe Italinë, Rai, shifte edhe Radio Televizion Beogradit, edhe në ata vend, në mëta momente dështunave, dikur shifshe edhe Charlie Chaplin, një në aktor e famshëm botnor, Charlie Chaplin, të cilët e dashurova atë shumë, sa shka. Dhe emitove, dhe fitove dhe emrin Charlie Chaplin e kret, ashtu si çdo fëmijë që ban po ishe. Edhe ria atëherë ishte 19 vjeç, kishe filluar një emër në Shqipërinë në të jashtëzakonshme dhe thash ta interpretoj edhe moraleja. Moraleja sot herë moraleja shko, me regjizorin tem, folëm edhe nel, po çfarë bën regjizori për ma provu këtë shfaqje të huaj, pra ishte shfaqje e huaj, sepse ishte aktori i huaj I vendeve kapitaliste, nuk lejohet me interpretu. Futi një tekst aty për greva, demonstrata, jetës keqe që bëhet në perëndim. Edhe atëherë është brenda asaj politikës së partisë asaj kohe, qeverisë asaj kohe, që jashtë zakonisht kapitalizmi jeton keq, njerëzit jetojnë keq, babun, greva, demonstrata, kurse dhe na jetojmë të lumtur. Dhe filluan t'ju quanin Ma lejune me e ba. Po. Filluan me thonë Charlie Chaplin I shqiptar. Po. Pavarësisht se boshe pjesë tjera, tona pjesë dhe këti, po a ditë sot me të prep Charlie Chaplin I shqiptar. Sa ju gëzojnë duart? Dhe aja dalja ja shtetin, ishte sepse erdi televizori Prishtinë se bëzirë një etyt. Këtu poshtë turizmi në Shkodër, edhe televizori Prishtinës. Ishte I varë nga televizori Beogradit. Tanë televizorit e Jugoslavisë kanë kënë varë të televizori qenëror I Beogradit. Dhe televizori Prishtinës e bani ma gjere etydin, bokur fort. Kalun vitet, kur aja pjesë shkoj jashtetit, edhe Prishtina, edhe Beogradi. Dhe Beogradi në një festival filmës, dhe mos në vitin 1988, festival e filmën Cannes, ishte, ata të nëmë njësa këshu, ishte, festival I Cannes ishte në kohë të përvjetorit të Charles Spencer Chaplin. Dhe princi I asaj nate, I aty në netve të festivalit, ishte aktori I ri I famshëm që doli në atë kohë, ishte Jean-Paul Van Damme. Kur u parashitën 7 etyde, masi u fol në ceremoninë e hapjes të festivalit në Cannes, u fol për Chaplinin, kështu, edhe gjithsesi I mori fjalën nëse mas programit, por ne kemi zgjedhur edhe 7 etyde nga artistat ndryshëm europian, të cilët kanë imituar Chaplinin. Mirë po, ata shtatit u bën, tonë ka 4 minuta, u bën dhe jemja, të cilën më ka qu Beogradi, nuk kam qu unë, Prishtina Beogradi, e ka qu, dhe ka pa dita man. Ky është aktori që imitoi Chaplinin, Deda nga Shkodër, Shqipëria. Pas kanë pëlqyer mënyrë të jashtëzakonshme, sa ka marrë edhe I prize, e më kanë diktu vendin e parë edhe I prize prej $50,000, nuk e di se sa janë. Pra edhe u bë. Kalun fitova unë vendin e parë në atë shtat, në atë festival. Kanë kalu mandena vitet që shkova në emigracion në vitet 91, mandena 93-shin bëhet festival. Ku ishte në Greqi keni shku? Jo, kur në Greqi, kam shku në Gjermani. Në Gjermani ishte. Sa vjetë keni qëndru atje? Ja, 6 vjetë gojë. 6 vjetë jeni shkëput këtu nga shkëput? Bashkë me familjen? Me familjen, po. Edhe festivali I filmit u bën në Bruxelles, vitin 93. Përse I tokote përkote me përvjetorit Chaplinit, dhëtor, ka dek Chaplinit, përvjetorit Chaplinit, edhe këtë rast, festivali në ta 15 dit ishte mretnesh, princesh, ishte Gjina Lolo Brizila. Edhe me qunë në ftes mu, se e gjetën se ku ashtë e kërku në Shqipërinë sas, e kërku në Gjermani, ambasada, dhe I lajmëri, France Filmin, I ftuar nga France Filmin për të marrë pjesë në hapë, edhe në vazhdim filmat, ato festivalin me marrë pjesë me gjithë grunë. Shkova mora pjesë, u paraqita e pjesa jeme, njëtë në skenë, I personeta, I falenderova, edhe me dhanë edhe prajsin. Po për para, për diftej kërësitër, Shqipëria e mëllën, nuk I kanë thonë për mu, nuk I kanë diftu hiç, Beogradi ka diftu drejtën, që ka thonë kështë Deda, aktor komik nga Shkodra I Shqipërisë. Nuk është I joni, si më thonë në këne. Atëherë kanë pytë në Shqipëni
në kanë ku pa të bënë festivalet herë, kanë thënë asë smurë, nuk mund vinë. Sepse Shqipënia ishte e mëllën, se më thunë edhe atëherë. I të këllë mas 4 vjetë dhe shkova. Kur keni dalë herën e parë në Ulqin? Në Ulqin kam dalë në vitin 1998. Kam marrë në Ulqin, kishë fillu të arzinë a Jugoslavijë Zgona, unë po në ardha prej emigracionit, u ba një vjetë, i thamë gruë, së atë mime, tali mi herë në të Ulqin, jetë të shojmë, se s'kena kena se herë. Edhe patëm fatim me makinë dojnë me kada ka dalë, jena knasë, bukur, asë të kishe pavës në herë në fotografia kështu, dhe Ulqinim doli të amanë se janë rajame. Se unë, kur shok disha në fotografia ose në dokumentarë, ose unë e imaginoj të gjitha dhe me rrugë, më vjen pak i fije arkitektura e ati vend, të cilin është i lashtë, i bukur e me kulturët jashtë zakonshme. Edhe më doli të amanë. Keni pas role kur nuk e keni ndi vetin që jeni ju, nuk ju ka flenë në shpirt, edhe është dasht ta luani. Dhe shvështira jo? Në momente, kërë Shqipënia ka pas halët e veta, problemet e veta, për të majtë si shtetë. Por në nuk kena humë kur gjanë se gjystë humën kena kemë. Por njështu kena më basë mundësi më zhvillu e më ashtu, por ma e mërzishme a jeme ka kenë si ka mundësi me kalu tanta vite me kenë kastë edhe mas e pas mundësi artista tonë mu hapë gjithmonë e për botë, ashtu si sportista si po hapën me talentin e tyne kudo për në namë në Europë në botë. Ta kështi, kja është një fatkesi se i thonë që në vitet kur e hapë skena jonë, Etatit, Shkoder, Korç, Gjukast, tonë Shqipnin, kanë artista me famë botnore, ashtu si sot i shojmë në Hollywood e se digur që i shifim. E bëri të famshëm, Kunatin e shoku Xhemal, mbeti i veçantë në pantonimen e Charlie Chaplinit e të Pitkinit, i paharrueshëm si enciklopedist i gjuhëve evropiane e tjerë, por ka pasur edhe rolin në filmin Gjurmë në kaltërsi, në vitin 1981, i vetmi film ku ai ka luajtur, por që sot e ka një breng që nuk ju dha mundësia të luante në filmat të tjerë. Se më në prish gjaku? Jo, moj mama, jo! Jo, moj mama! Të nuk është moj mama! Po ti? Po shfarë? Mere më shtru më në film, mas beftit nuk... Moj mama, ti e din se unë nuk qirën këtë. Moj pos në unë po... Se më thyni? Për se më thyni? Shpo të fyni? Në dini që jam me shkollë të mesme. Po. E zërin nuk i konsumoj këtë. Po kjo që pënohë me motën tine është një mëndzyrë. Urna? është një lahtar, është një tragedi që pëllut burisë familjes sonë. Nuk dërojt të gjeni, mama. Pse o Leonit keqen motra? Pse bën kaq tragjike dashurin time? Njëri dashuron njeriu. Motër. Njëherë vërtet dashuron njeriu vërtet. Po pse moj motër mizore don ta konsumosh dashurin tënde të parë për një fshatar? Po kishe moj bëll atje në universitet, Korçar, Tiranas, Beratas, Shkodran. E ti dashe të fejosh me një fshatar? Por aja mërzit për te, a mërzit fort. Qoftë edhe për mos pjesëmarrje një film, se duket na shqyqoshin si në Shkodër, nuk na aktivizoshin fort. Më ka me peng, edhe saj e më shtijet në andër, si nuk u ligjërova që të merrshe pjesë në filmat shqiptare. Kishije të mirë s'karen si veç të merrshe pjesë. Në një film keni luajt, apo? Vetëm një film, po. Cili është ai film? Me aeroplane. Gjurmë në kaltërsi, flet për disa aksione, për filmat, për pilotët, për aviacionin, të cilë unë luja një piloti më i vogël në botë, se tanë pilotat ishin ala me truash, unë ishe kretë që me kanë kërthi, vogël, për me gjithë të thonë që e ki lujtë bukur dhe simpatik. Deda, mjeshtri i madh i humorit shqiptar, mbetet një nga emrat më të vlerësuar nga publiku. Në për vitet e jetës së tij artistike, aktori Deda ka sjell me qindra role, duke përcjell momente të veçanta për publikun, nderuar me titullin e mjeshtër i madh. Unë kam pas mundësi me bëhet gjithçka, sepse edhe në lejoshin, por jo kundra rrymës në dalë kur. Ajo kuptohet. Megjithatë, unë qysh i ri mendojse që të luja diçka nga rolet, një në rolet kryesore bidet të artistit madh Zefi Bani.
Kam pas shumë dashuri të madhe për rolin e Harpagonit tek Koprasi i Molierit që ka luajt Zefjo Bani. Ka luajt vite, u rrita u bana aktor profesionist dhe njëherë aktorët e mlajt që kisha afër, megjithse edhe unë u rrita në emën fort, edhe unë u bana me titoj, i ngacmoshe nga herë me shumë respekt, me shumë zor, po sikur ta vem edhe i herë Koprasin. E kush me na lujt, thoshin, kush me na lujt. Në njerit nuk i mundi shko të menja, dikuj shko të menja, si Zefi mund të lujt. Mirë po Zefi ishte i ri atë 29 vjes, 30 vjes, e nështë e dushe, krejt fmi për të lujt. Por në kam lujt edhe role ples në komedinat nërës, kam lujt i keni në fotografi, po me gjithate me Meti Marak se nuk kucoshe ma me i thanë, sepse ishte stamposën nga artisti ma Zef Jubani. E ku nuk imagjinote kërkush, as artista, as Shkoda, as Shqipnia, nuk imagjinote si mund të alosin tjetër kush përveç Zef Jubanit. Po mos e lujti Zefi vdiq. Një vjet mas vdekjes bërë 58 në vdiq. Një atërë sa po inauguru teatri dhe atë sytë të spektatorit, atë shpirt të spektatorit, që i Meti në mënyrë të jashtëzakonshme Picasso, ai rol i fuqishëm që interpretoi ai, i Meti një ashtu dhe nuk i hinte në sy kërkush ta lunte, po mu Meti Marak. Marak i masasën, zate gjumi. Shumë përdesh kam fjetë edhe pak. Kam kënë edhe hekeq, edhe me fjetë fleshe pak, i divishë në mënyrë të jashtëzakonshme, servitje bose, mësoshe. Edhe Meti Marak është më zate gjumi me lujtë, por e kalova ashtu, tani edhe sa role tjera kam pas të shirë me lujt. Por çapninin e lujta interpretova. Sa dhe të zhvolvin, edhe kështu plak si sham, e lëse interpretoj ka pak. Tek ne është ndjekur, është shikuar shumë kunati i Shokut Xhemal. Po. Ajo ka kënë vazhdën e rolit që kam lujt që u thot, si një ke pas ma për zemën. Të është një aktor, merë ai që interpreton mirë, e thonë artist, Sojnë e kam thonë unë, po në fakt e kam thonë tjetër kush, po unë kopjoj fjallë të cilat i bëj për vete. Atë me dalë në skenë, del me dëshirë, del me pasion, interpretoj atë rol duke bën këtë veprim. Merre hapet zokshin, merre zemën e hedhja spektatorit. A e merë, e në qovë se i ke pëlqy, a i ka me të mojtë në gjij, të donë, të respekton, të adhoron. Se në fund, për kjo spektator për dalim. Së dalim për 7 pyllit. A këtëm? Ju kanë dashur gjithmonë? Edhe gjithë rolet kështu i kam pas. Kur kam dalë, kam marrë zemën e ja kam e. Atë ditë që s'kam kënë të rëzi, e kam lajmëru për para. Se ka pas rrasë njëri që është të rëzi, me interpreturë, në të mos, sa nuk ka shku këtë pjesë, po, nuk kam kënë në formë, kush e di, ka nëllë në gjanë, në trupin tem, në njët e mija. Gjatë që rrallë kanë nëllë të punë, por ama me kur kam hinë në skenë, ose kur hinë në skenë, si e thonë edhe tërë, unë e bajat punë. Nuk ka rëndësi se çfarë spektatorit është, edhe sa beti atë salë. Edhe nuk ka rëndësi çfarë rolit është, edhe sa i madhe se sa i vogël e rolit. Vesh kam që të dëshirë me interpretu fiks, sepse për atë të manë nëmë. Ka për e ty në spektatorit që mbajnë men edhe numrat të viteve kur kam kënë në BDS në vitet 1967. Sa mirë i mani men më rëbura, po. Edhe unë i mani men, po kur mi kujtojnë të tjerët, ose shoh fotografijet, ose sa të s'ka pas televizion. Të gjitha janë për zemër, gjithë rolit. Por, ma shumë, janë disa që i përsekundave, spektatori vetë koha, është Charlie Chaplin që kam lujt, imitime që kam ba, kola i dritave, dësa shkrimet, dësa rolet, shkrimet të artistave, në ryshëm Gjezvlashe, keni lujtur shumë role me të madhin Gzim Kruja, me Zvinjami Jotin, me Dane Gjaj, me... Me gjithë. Kam lujt shumë. E numroni shpinë e dytë të Teatrit Migjeni? Kam frikë se kështu i thojnë të tjeret. Edhe gruja, edhe fëmijët. Shtëpia e dytë për babën ka kënë Teatrin Migjeni. Po ka edhe për atyne, edhe fëmijët, shtëpia e parë ka kënë Teatrin Migjeni. Shtëpia e parë? Po, se unë pjesën më të madhe të kohës
e kam kalu në teatr. Dhe me thënë, jam qupe i gjumit në 7 saat, në 7 gjysmë ke pas në teatr. Kena pas turnena, pra me teatr. Kena pas faqe, pra me teatr. Kena pas me studiu rolet e këto, pra në teatr. Dhe gjithmonë të ishe në drejk për me hangër buk dhe për shumë. Dhe vishe në 11 mërame sprej teatrit, mas faqës, vishe dhe në 5-6 natës ju që ose ishe. Pra, ai gjumi edhe ursimi. Ju keni pas edhe rolet, themi, komike, po, të cilat ndoshta kanë mund të zgjonjë edhe xhelozi tek bashortja juaj. Pas ndonjëherë ndonjë kështu mos marrëveshje, të themi, një xhelozi të theksuar. Po. Si keni arritur? Shija, në konceptin e femnave, në përgjithësi është ajo, e kam unë, se ka kush tjetër. Po mirë, përse më kishte rozi mu, aja prep, mi shikot të sytë e balit, ma dedikot e krejt jetën e saj mu, po një aty dhe u më zite, për shumë, kur interpretoshë, sepse në artistët e kina pas në bukra. Edhe nga shtati, edhe nga interpretimi, një të jasë zakonshme. Edhe e kina pas atë afrimitetin, interpretimin me një afrimitet të jasë zakonshëm. Do me thënë, kur për qafushim ishim burë ose gru ose thejum ose dashën ose shok ose tamam si njetë. Edhe që që kishtë momentin që mos të kalojmë masën, për nuk kaloshim masën. Zëza ishte sinqert, e bukur, dhe gradë, grunë, më thanë, rozës e kishte të jetë bukur, edhe kishte atë ambisjet e veta, thote se mos ma marrin. Mos ishte dhe gjahë bukur, për ishe shkath e jamel, si karamele. Ju ndalin do njerë shtu, ka qëllu që të ecni, lëvizni me bashortën rrugës, diku në Tiranë, diku dhe të unalin. Gjithkund në kanal, çdo qytet në kanal me grunë, marrin autograf, më shumë bëjnë fotografia, kënaqen. Ua, këta ka jerë dhe thojnë, gjithë në ju. S'harroj kur, kishe për shembull në Korç, kishe 35 vjet pa shku. Po, sa kam mirë që kam dalë u rezervova të hoteli midis Korçës, kur kam dalë me shëtit me rozën në pjasë, nalë aty, po të nesëmen, sa fotografia të sa bilen, thote drejtoresha ato atë, si s'kemi në një shpasit në visë sonte. Po të së dëni kur dëni, më shvizoni si dëni, s'ka problem. Nëse nuk të harrojnë. Ashtë spektatori shqiptar që jopë së në njefë, së më kam dhënë shpasi edhe para Gjermajve, para Italianve, para Amerikanve, para Hollandezve, para Belgjanve. Por kanë doktorkit me stujishëm, më kanë besu në të jasë zakonshme, në për gazeta, gjithmonë, pas tanë problemi se mënyra si doktorket, mënyra si të afrohet, mënyra si të dëmë spektatori jonë është të ka tonë, të ka në shpi. Me cilë aktor ke pas dëshirë të aktrojë më shumë? Gjithmonë kam pas Zëmi Palilasën, që është i vogël që na mësonte, një aktor i fuqishëm shekspirian të rangut internacional. Kanë qenë aktorët e asaj kohë, kanë qenë të mërshëm, se ka i mërshëm gjithë ato dhana televizit e aktoreske në skenë, në interpretimet, ndash shekspirianshë, ndash Stanislavjanshë, ndash Brechtjanshë, si dush kishin se intelektual fuqishëm kanë qenë të na artistat. Edhe ai që atëherë, mandena të gjithë të aktorë që ti përmenda se të Zefimani, Lesbushati, Tinga Kuti, ishin të i atëherë fuqishëm, ishin me atë sy, si glisë, si bansëngë, si interpreton, si e thot gjuhën, si e thot fjallën, edhe të gjitha, po që ka një mu shumë për show, për humor, është të Manushi i malë, që një kam pas fatin e malë me jetu kohën e ti, me interpretu në kohën e ti, por sidomos Joshua Sia, një aktor i parodisi kompletit të jashtëzakonshëm, i showman, e gjithmonë më ndave, për 15 vite kena interpretu bashkë, pa janalë, në skena në televizione, qoftë edhe për emisionet e fëmijëve të televizione. Natyrisht edhe me Paulinën, me Katrinën, me Sëndën, me gjithë.
keni marrë tituj nga me 18. Më duket ju ka mbetur vetëm deri kombit. Pa u marrë, më duket ashtu. Dhe keni nërë shumë për me marrë tituj, nëse nuk kam kërku kur tituj kanë arë vetë. Unë s'kam pas... I keni merituar sigurisht. Unë s'kam pas kur një pyetje për as i kam ba pyetje kur, apo më dekoroni, apo më bani, apo më veni. Qoftë në atë kohë, qoftë këtë kohë. Mu titujt kam marrë, bile më kanë arë befasisht. Edhe këtë titull i mirë se i malë, më ka arë në skenë, Zili Hamën ati, se mirë se amë dhe Zili Hamiloti, nali shfashin, e tha, ka dalë të në palë kongresëve, kishte Zëb Deda show, për vitori digjinës teme. Një moment tha, se Zëb Deda tha, do të kalojme dhe dikon tjetër, tha, ma lene i fjesë, jam rritë shushmi të i lutë, të i betu bashkë të këta artistë. Ku sot, veprimtaria ti, vlerësot nga presidenti i Republikës, me titullin Mjeshtjeva. Aty e mora vërst... 2010. 2010. Është kështu kanë arë tonë titull, gjithmonë paprit e paprit, ku kena këtë... Po, mirë, sigurisht që ndjesh mirë. Kur dikush të vlerëson? Nije mirë, po. Nije mirë për vetë me arsye se pas kam bërë diçka. Qesha me bërë, nuk ashtë me realizu një plan, si që më atërë me realizu plan, më rritë kotën, por me kënaqë me jo bërë, me jo transmitu kulturë, fëmijëve të Shqipënisë, të spektatorit tonë shqiptarë, që të marrin një kurajo me gjithë sistemin që ka kenë, e këtë sistem që i përkalojmë të e do. Kur jemi të sistemi, jemi të publiku. Publiku ju ka vlerësuar, publiku ju ka dashur, gjithmonë ju ka duar trokitur, gjithmonë. Keni qenë një fytyrë, të themi, shumë e dashur për publikun. Po sa këtë ditë sistemi të vlerësoj punën tuaj, sa jeni të vlerësuar sot, sa mund të jetoni me pagën mujore që merrni? Gjithmonë, Shqipënia që në vitin 1944, u pëtë, ka është dhanë nga shteti, kështu dhe të jetosh, edhe me më u gojnë e mësë me bënë zahitës. Absolutisht. Kalu në vite, u mësu një ashtu. I gjithë komi jonë, komi, i thamë, Shqipëni, a mësu, ben shavers, si i thonë turkisht, falënder Zotit, Zotit e dishim, si pak në i këtë e marro, se përna e vlerësom nga në ekonomike, dhe i qa. A mësu këtë përvokëshu, edhe në atë kohë, edhe në këtë kohë. Me gjithë se të shtime që ashtë liberalizu grua, mund është kundështëshe, komodion dhe mësara, greva në këte përqesti ekonomike, edhe pse themi, po lodha kotë, po bëjmë shamat kotë, se përpë themi atë, na po bëjmë, e po hilna, e po këcejmë, e po flasim, e po bëjmë shamat, por apo në lëson kush, apo në nëpë kush gja, absolutisht. Se këtu nuk u bëha, vene jonë për esë, se e njeriu që ashtë njësë bionit malit, pa e kapin për gjaketën e selam në njësë. Kjo është vene jonë. E këtë person që ashtë njësë, ose këtë persone, po thona Shqipnia, që a njësë me shku diku një atje, e kapin për gjaketët, për teshës, e të rhekin e selam në njësë, jena na vetë. Na komi jonë, sepse ashtu jena në tuna. Nuk e kena bazat e qeta për të evolu, për të zhvillu, për të drejtu dikush që me qitë drejtusat që të zhvillojnë, nimojnë, të esim, përparojnë, për kundërzi, e ka për teshë. Ka hy politika edhe në artë? Absolutisht ka hy fort. Në qo se je gjatë, do të kritikosh majtë, në qo se je majtë, do të kritikosh gjatë. Ka momente, kështu me mënyra stilet tyre, tjere se ka fillu humor, pak sa i tje banale, pa edukata. Unë i thamë jo pa edukata, kështu banale, po i thamë pa kulturume, të cilat të shëngëtan këtë liri veprimit e interpretimit e fjallë, nuk dhe me thënë me kaj kastilës, sa me përdojnë edhe banalitete. Por, edhe politika ka i hije. Çfarë ju ka mbet marak në jetë që se keni realizuar? Unë thash, si se realizova, së më rrita me lytë rolin e Rolin e Artagonit. po, ato po. Por edhe që s'kam marrë pjesë fort në filmat, me realizu kishe pas qef mirë fort, që i thojnë, më shto, me realizu atë anët bukot që e shifim, edhe gjatë disi interpretoshëm, edhe gjatë nasu, këtë kom, këtë vend, begat, si që ka thënë atë fanori, dhe atë
fishta. Ky vend I begat. Me met peng mu edhe shumë tjerë. Po mu me met peng për arsye se e du shumë. Pse nuk shpëtohet? Pse nuk ecim? Ma mirë se Zvicra, ma mirë se Austria. Çan ata? Nuk I kanë resurset tona, kur? Sur kam shit tonë Austrinë tonë, Zvicrën tonë. Lume I kanë ata, lume I kanë ana. Licej kanë ata, licej kanë ana. Na kena det, ata s'kan det. Na kena fruta zazavada, s'kan fruta zazavada. Vetëm lakna, kanë edhe do kartolla që bëjnë. Edhe Gjermania kështu. Na kena minerale. Ata s'kan, vetëm I bot do boksite. Na kena naft. Ata s'kan. Jo. Vetëm do ujna termik. Pra, mirë po, sabun, pse ata janë më mirë se na? Se ata din, mendojnë bukur. Gjashit nuk e kena na. As din, as mendojnë bukur. Veni, në kena plazh, ata s'kan plazh. 480 km plazh. Me pasi I shtetë si Zvicra, 480 km. Ashtë veni më I po, ti shif mani në zi, 3-4 veni ka plazh, po ta shfryzon në të jashtëzakonshme. Edhe sidomos ato 3 muajt e vitit jetën ta në vitin mani zi me atë turizëm bukur. Megjithatë, don Zoti do ta marrim vetë në Kanada, mos I bëhet edhe revolucioni I dytë, edhe të shpërthejnë I fije pak. E buka për parlamentarja, Europiania. Edhe pse I ka mbushur të 70-tat, jeta artistike nuk e ka lodhur, por të kundërtën, e mban të gjallë. Është populli, spektatorët që e duan shumë, me të dalur në skenë, të gjithë çojnë në këmbë. Jam I nderuar nga populli, shprehet aktori Deda. Na spiku pak, si e njoft me bashkët? Ati ishte Deda, djali Pjetërdesa I Lusës. Ishte fije I gjallë, I shkafë, në skenë, domosdoshmë, në tanë skenat e Shqipërisë, kishte një simpati të jashtëzakonshme. Djeve, vajza, burra, punëtore, gjithë falet, inxhiniera, tanë donin fort. Edhe vajzat natyrisht donin e më simpatizojnë në mënyrë të jashtëzakonshme. Kudo. Por unë I kam dashur si spektator, çdo herë, më kanë dashur në mënyrë të jashtëzakonshme. Por unë e dishë se do të vite një ditë që do të lidhe me dikëm. Dhe nana sa herë nga smote, ha marrë djallë, sa shkoj koha në skenë, të ike, po të marrën koha vetë skenë, apo bjen gjallë këtu në shpi, ishte halën që të fejoshe. Megjithatë e kishe vusë në 2-3 pika, kada ka dalë, edhe ma tepër të lozi, se ishte shkolla mbrëmje, se e bana 2 herë në maturën, edhe masi e kryva, pra mu qu rroga I fije, më dhe I hina në institut me banë 2 vjetë, për gjuhë letërsi që më mushulli fija rroga ma tepër. Por sa marrova institutin, pof, me ardhi titulli mjeshtër I madh, e m'doli rroga vetë ma madhe se tonë dhe natën e mirë. Megjithatë, aty e njofta në shkollën e mbrëmjes. Sa ata kishte fëmijët e në atë kohë që leshin shkollën terciare dhe hishin punë për me fitu në idek edhe bashin shkollën natën. Ishte urdhnuar ajo punë. Kur e shofi jere 2-3 në këtë po më pëlqen pys, që s'ke vajzë për I klasë, po më pëlqen, ishte të përlake shumë e thjeshtë në këtë, mile. Bëjmë me qështë të shok e klasë, ku ishim përshim, e mos sillte, diçka kështu, jo mu, po jo sillte se ishin 3, ishte 16 vjetë, viste sani sa këte me vajza, ty një shkallash, unë e shof, në sytë tonë me shof shkupirin dhe, ka bon, ka shenj, bokër. Qove një vajzë e thira. Ta shka thuja se vajzë atje, të vinë se për të kërkon Deda. Unë me mendime se mjefa jem. Aja së mirë të hiqë. I kishtë thana, njëjtë që për të shikja një fije pak të teme. Vajzat, shumë një atyre. Anjë, jo, së znifte. Pse, nuk ishte pa televizor, s'kishte kanë teatr. Dhe ashtu lindi dashuria që mos t'ju jo lindi se kam thirë, ka ardhë, aty e sakput mo, hiqë delim sot. Sa në almanës.
Mjeshtri i madh, Zev Deda është i martuar me Rozina Dedën dhe ka 2 djemë, Julian Deda dhe Marian Deda. Si prind dhe bashkëshort është shumë i kënaqur. Para super zemre, ashtu se s'gjishte dhe mu, edhe në shkoj mirë me gjithë problemet e familjes, se ecë familja me gjithë farë problemet që ka pasë atëherë, dhe edhe një moment që fillë në atëherë sa pastu, fillën të shërgohet familja, pra po shtohemi. Dhe erdi fëmija i parë. Fëmija i parë, Julian Deda, djallë, erdi, ishën kafe të madhe, po pinja kafe me shok. Kur kalon një nga punësit e maternitetit se kena pas për rrugë maternitetin aty, edhe thot, ku je më të qohë më të rafë pika kene se mete në kafe? Që ka no, mëj, që ka no? Qohë më se të ka një nusë e djallë, prej me në pa. Pidhe maternitet, prej poshtë, e flasnet, e i fishlej. Talë të pati nga më vepë në për rrugë, se i që meta më ne, kishë maternitetin më fut një rrugicë, edhe të thonë që ka për zefi që më ngetë mërë, mi për kërkur së ditje, më ne e mojnë mërë. I shkej poshtë i qesë edhe fishlej se të filmi, dhe një melodi e filmi cowboy. Dola, me qitë kërë, se s'na leoshe me hianej. Edhe të bezjerë në rama, dola. Edhe banu, a më një kësa janë. Djallë. E ka përë. Bravo. Bravo, gol! Kena botë i qeshë për shokë zërët mas me jetë. Edhe kena dalë, me kena shku prem gavit mati, kam qira stan me kodja, kam me fërnet e berakije, me që kam basë jetë me këti, një asa kishin, shkolla të mamija i vlasë, lek një asa se kishin lakon. Edhe me si shpish, që në vitë për të shpi, pa majtë janë 3-4 ditë, ma në erë në shpi, një të përlok i bëkur si Juli, ma gëzim matë, ma nuk e ke iden. Ashtu dhe për fëmijë dytë i Marion, një ashtu ka në gati ketë një ashtu, por disha më lesë, o mësume, të në linjë. Jeni ba gjysh akoma jo? Po, ja ba 4 herë gjysh. 4 herë gjysh. 4 herë gjysh. Dhe si shkjo dashnia me nipat, ashe me besa? Ashtë interesant. Nështë këta 2 fëmijë që i kam, edhe nështë aty të po i dumë pak, mëra pak këtyne, se ishin partë ta, të shta ka hinë janë e po sa të mirë janë. Të sakatojnë në mënyrë e parasitës, nisë siri ka tipin vetë, karakterin vetë, të kënarë shpirtin, sidomos është një vajza e vogël, vajza e djallit vogël. Edhe kja madhja, po sidomos kja aja madhja është si profesoresh, i mësën të hanë të tjerë. Kurse kja rinë shef mu për zë gjanë, djalli i ullit mbanë mu në për shkalla, në mënë, kini kujdes gjyshin, është shumë i regull. Edhe është një futbolist i mirë për delë më duket. Kurse kja vogla më shef mu kur më thojnë nëjësën me shkru me ba nëjësën këtu në telefon, ullit i tua më shef kësho. Edhe 5 vjeqë është. Edhe kur unë shtypi nëjësën, gabim. A pas a thëmë, edhe banë. Ja, manë gjysh e prishe, bjere. Edhe ma godita ja mu. E din, ma godit, e thëmë, faleminderit. Pas gjyshe. E ishtë të më rigadit të marë sa të bjezë. Janë dashtë, më kanë kujdes, në pjesë zakonshme. Unë pata një kënaqësi shumë të madhe. Vërtet dhe ndihem me privilegjuar që pata rastin, më dha mundësia të bëj një intervist, të bëj këtë emision, të ju bëj pjesë të këtij emisionit të 183 me radhë. Mërhuj. Dhe unë shpresoj fort që teleshikuesit tanë janë kënaqur sonte, keni pas një rrëfim shumë interesant të jetës, do të ketë, keni folur diçka që ndoshta nuk e keni folur që me tani në ndonjë tjetër televizion, kjo ishte edhe esenca, është edhe formati e emisionit. Ju uroj jetë të gjatë, ju uroj suksese dhe gjitha të mirat. Faleminderit. Unë uroj ju zojatit për këtë emision që keni marrë përsipër. Se ka nevoj shumë spektatorë, telespektatorë jonë, popë jonë, të marrë nga shkushan figurat të ndritë në akatit, të stasë, të inxinjerisë, të arkitekturës. Pra njerëzit të ndritën që e majnë këtë rodin tonë të lashtë Alban. Edhe me gjithë te, gëzojnë, këtë do që të shojnë, gëzojnë.
se pas kemi edhe ne njerëz inxhinierët mirë, Padyshim. arkitektat mirë, piktorat mirë, muzikantët mirë, këngëtarët mirë, edhe artista, aktor. Edhe pyra ju, këtë emision, edhe televizorit të TEUTA. Ju falenderoj shumë. Keni një Ishte kënaqësi. shumë i madh për mua që paraqita përballë jush. Falenderoj shumë. Faleminderit. Pra, miq të dashur, ndoqët kështu edhe një emision Portreti, pra emisionin e 183 me mjeshtrin e madh, Zef Deda, këtu në Shkodër. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar, ndërsa neve takohemi sërish të hënën mbrëma në orën 20:30 me një tjetër protagonist. Deri atëherë, mirëmbëngjes.